Në ndrejtimin e Erion Veliajt, bashkia e kryeqytetit është kthyer në cirkun e Tiranës. Bëhen koncerte dhe organizohen aktivitete, por nuk u jepet zgjidhje problemeve themelore të banorve. Prej një jave dhe më shumë, një pjesë e mirë e Tiranës, lagje shumë të populluara si Astiri dhe rruga e Elbasanit janë pa ujë. Ndërkohë që në Instagram dhe në Facebookun e Veliajt dhe Ramës, Tirana promovohet sikur të ishte Stokholmi, në realitet në disa zonat të saj i ngjan më shumë Kandaharit. Sot kryeqyteti është vatër e prapambetjes, pa ujë, pa gjelbrim, me mbeturina në çdo cep. Kulmi është kur qytetarëve u rritet tarifa e ujit, por u hiqet ujë. Në zonat e mbetura pa ujë në mes të thatësirës së verës, si Astiri apo rruga e Elbasanit e të tjera, qytetarët furnizohen me bote, për t'u larë shkojnë te të afërmit apo në palestra. Jemi në të njëjtin qytet ku kryebashkiaku i të cilit ka premtuar ujë 24 orë. Ju ftoj të ndiqni këtë video. Ftoj të gjithë qytetarët të kursejnë ujin e pishëm. Ne jemi ende në një situatë krize, nuk do të ketë asnjë impakt tek familjarët. Politikat tona për cilëuj 24 orë, duam që brenda 5 viteve me planin tonë të investimeve, Tirana të ketë ujë 24 orë. Nëse dikush është i shqetësuar për atë 20 lekshë, mjafton vetëm 10 sekonda të mbyllëqesme. Sikur 10 sekonda të kursej ujë në ditë, as nuk e ndjen fare në faturë të gjithë diferencën e çmimit. Ama me çmim sikur të ishim bathore, do kemi ujë sikur të ishim kopati. Pra jemi në të njëjtin qytet ku është rritur çmimi i ujit me arsyetimin se këto para do të shkojnë në investime që të kemi ujë dhe sipas standardeve. Ajo që ka ndodhur është se ujë nuk ka, ose dhe kur vjen, është i papishëm dhe i kontaminuar, si që u zbulua nga një raport i para pakohëve. Pra as ujë dhe as standarde. Por media nuk fletë, sepse lali paguan. Ku kanë shkuar atëre milionat e eurove të taksave të qytetarëve dhe tenderat? Me pushtimin e bashkisë nga Erion Veliaj dhe klepto drejtore të ti, Tirana sot është kthyer në simbol i abuzimit. Qytet ku paguhen taksa për pastrim, por pastrim nuk ka. Ku paguhen taksa për ujë, por ujë nuk ka. Ku paguajmë taksa për gjelbrim, por gjelbrim nuk ka. Ku paguajmë taksë për shkolla, por shkolla nuk ka. Sepse të gjitha këto pagesa shkojnë në xhepin e pronarit faktik të inceneratorëve, bosit të organizatës kriminale 5D Erion Veliaj. Gjurmët e tyre nuk gjenden, sepse krimi është i nivelit të lartë intelektual. Faleminderit.